Përshëndetje të dashur nxënës. Sot do zhvillojmë një orë në fizikën e klasës së 12. Kjo orë është përsëritje e njohurive dhe koncepteve të marrë në kapitullin e fushës elektrike. Fillimisht sqarojmë konceptin e elektrizimit. Elektrizim është aftësia që kanë trupat për të fituar ngarkesë elektrike, pozitive apo negative. Kemi 3 lloje elektrizimit: me forkim, ku si pasojë trupat fitojnë ngarkesa me shenjë të kundërt por vlera numerike të barabarta; elektrizim me takim, ku mund të takohet një trup i ngarkuar me një trup të pangarkuar ose 2 trupa me ngarkesa të ndryshme. Si pasojë e këtij elektrizimi, trupat fitojnë ngarkesa me shenjë të njëjtë, por vlera përcaktohet nga ligji i ruajtjes së ngarkesës. Ky ligj thotë: në një sistem të mbyllur ngarkesash, shuma algjebrike e ngarkesave para takimit është e barabartë me shumën algjebrike të ngarkesave pas takimit. Elektrizimi i tretë është me ndikim elektrostatik ose induksion, ku një trup i ngarkuar afrohet afër një përcjellsi metalik dhe si pasojë tek përcjellsi shfaqen ngarkesat e induktuara. Ajo që ne do të shqyrtojmë në vazhdim është fusha elektrostatike. Dim që bashkëveprimi elektrostatik zhvillohet në largësi nëpërmjet fushës elektrostatike që ngarkesat dhe trupat e ngarkuar kanë përreth tyre. Fusha elektrostatike është materiale, ekziston pavarësisht nga ne. Ajo nuk ndryshon me kalimin e kohës. Ekzistenca e fushës. Ajo që do të trajtojmë në vazhdimsi është fusha elektrostatike. Koncepti është fushë elektrike e ngarkesave në prehje. Dim që bashkëveprimi elektrostatik zhvillohet në largësi nëpërmjet fushës elektrike që ngarkesat dhe trupat e ngarkuar kanë përreth tyre. Kjo fushë nuk ndryshon me kalimin e kohës. Ekzistenca e fushës elektrike, shtrirja e saj në hapësirë dhe vetitë e saj fizike studiohen nëpërmjet veprimit të fushës mbi ngarkesat elektrike. Madhësitë fizike që karakterizojnë të fushë janë: 1. Intensiteti i fushës elektrostatike. Quhet madhësia fizike vektoriale që karakterizon fushën nga pikpamja e forcave dhe jepet me raportin e forcës elektrostatike me ngarkesën provë ose ngarkesën njësi pozitive të vendosur në një pikë të fushës. Intensiteti ka drejtimin e forcës që vepron tek ngarkesa provë. Duhet të kemi kujdes. Kur fusha elektrike krijohet nga disa ngarkesa pikësore, atëherë intensiteti i fushës elektrostatike në një pikë të fushës është i barabartë me shumën vektoriale të intensiteteve të fushave që krijon secila ngarkesë në atë pikë. Madhësia e dytë fizike karakteristike e fushës është potenciali elektrik. Quhet madhësi fizike skalare. Ka vetëm vlerën numerike i shoqëruar nga njësia mace. Ky potencial karakterizon fushën elektrostatike nga ana energjetike dhe jepet me raportin e energjisë potenciale elektrostatike me ngarkesën provë ose ngarkesën pozitive njësi të vendosur në një pikë të fushës. Me që dim që puna e forcave të fushës elektrostatike për zhvendosjen e ngarkesës provë nga një pikë e fushës në infinit është e barabartë me energjinë potenciale të kësaj ngarkese në këtë pikë, atëherë potenciali elektrik në një pikë çfarëdo të fushës është e barabartë me punën që kryejnë forcat elektrostatike për zhvendosjen e ngarkesës provë nga kjo pikë e fushës në infinit. Si realizohet bashkëveprimi elektrostatik? Normalisht realizohet me anë të forcave dhe konkretisht
është ligji i Coulomit që thotë, dy ngarkesa piksore bashkëveprojnë me njëra tjetrën me forca që janë në përpjestim të drejtë me prodhimin e ngarkesave dhe në përpjestim të zhdrejtë me katrorin e largësisë ndërmjet tyre. Këto forca kanë drejtimin e vijës që bashkon ngarkesat dhe ndryshe quhen forca qendrore. Forcat elektrostatike i binden parimit të pavarësisë së veprimit të forcave, që do të thotë, në qoftë se një ngarkesë ndodhet në fushën elektrostatike të disa ngarkesave, forca rezultante do gjehet duke mbledhur vektorialisht forcat. Domethënë, në çdo ushtrim domosdoshmëri do jetë figura. Në këtë slajd kam paraqitur dy ngarkesa elektrike piksore me shenja të kundërta. Normalisht dinë që këto dy ngarkesa tërhiqen dhe janë të vizatura. Forca F1-2 është forca që ngarkesa e parë tërheq të dytën dhe forca F2-1 është forca që ngarkesa e dytë tërheq të parën. Të keni kujdes, aty ku bie veprimi, aty është pika e zbatimit të forcës. Domethënë, forca F2-1 është forca që ngarkesa e dytë vepron mbi të parën. Pika e zbatimit do jetë tek ngarkesa e parë. Këtu të keni kujdes, këto forca janë të barabarta në bazë të ligjit të tretë të Newtonit. I njëjti arsyetim do jetë edhe kur kemi ngarkesa me shenja të kundërta, por nuk do të kemi bashkëveprim tërheqës, por bashkëveprim shtytës. Si do ta konceptoni ne të dashur nxënës fushën elektrostatike? Për të pasur një koncept gjeometrik, ne na shërbejnë vijat e forcës. Vijat e forcës së fushës elektrostatike, siç e dini dhe nga njohuri që keni marrë në klasën e 11, janë vija të menduara, tangentet e të cilave në çdo pikë përputhen me drejtimin e intensitetit të fushës elektrike. Cilat janë vetitë e këtyre vijave? 1. Janë vija të hapura, nuk priten, dhe ndësia atyre jep mallësinë e intensitetit të fushës elektrike. Sa më të ndendura, aq më e fuqishme është fusha. Sa më të rralla, aq më dobët është fusha. Janë pingull me sipërfaqet ekuipotenciale. Orientohen në drejtim të zvogëlimit të potencialit. Çfarë do kuptoni ju me sipërfaqe ekuipotenciale? Këto sipërfaqe janë sipërfaqe të menduara, ku në çdo pikë të tyre potenciali është konstant. Mos harroni, sipërfaqja e çdo përqyesi është sipërfaqe ekuipotenciale. Kam paraqitur një diagram, veni, ku ne kemi dy lloje fushësh. Fushë elektrostatike ndryshueshme, fushë elektrostatike homogjene. Të keni kujdes. Çfarë të përbashkëtash dhe davimesh kanë të dy fushat? Fillojmë me fushën e ndryshueshme. Gjithmonë është fusha që krijohet rreth ngarkesave elektrike piksore. Vijat e forcës janë vija rrezore ose radiale. Kujtoni, për ngarkesën pozitive dalim nga ngarkesat, për ngarkesën negative hym në ngarkesë. Mos harroni, forca elektrostatike, intensiteti i fushës elektrike, potenciali ndryshojnë në pika të ndryshme, kanë vlera të ndryshme. Konkretisht kemi forca elektrostatike në këtë rast përcaktohet jo vetëm në bazë të ligjit të Coulomit, por forca elektrostatike jepet dhe si prodhim i ngarkesës të vendosur në pikë me intensitetin e fushës elektrike. Intensiteti i fushës elektrike për një ngarkesë piksore. Në momentin ku ngarkesa burim, që-ja është ngarkesa burim, ngarkesa që krijon fushën, është piksore, kemi formulën. Intensiteti është K, konstantja elektrike, ngarkesa burim pjesëtu për katrorin e largësisë së pikës nga ngarkesa. Mënyrë tjetër për të gjetur në këtë fushë të ndryshueshme intensitetin
është në duke u bazuar tek përkufizimi, raporti i forcës me ngarkesën prof. Potenciali elektrik. Tek fusha elektrike e ndryshueshme mund të jepet me formulën energji potenciale për ngarkesën njësi, prof, por në momentin kur ngarkesa burim është piksore, potenciali në një pikë të fushës jepet me raportin K/C për mbi R. Të keni kujdes, mos harroni, në momentin kur ngarkesa burim është pozitive, potenciali ka shenjën plus. Kur ngarkesa burim është negative, potenciali ka shenjën minus. Tek fusha elektrostatike homogjene. Është fusha që krijohet gjithmonë ndërmjet dy pllakave paralele me ngarkesa në vlerë numerike të njëjta, por në shenja të kundërta. Vijat e forcës janë gjithmonë paralele. Mos harroni, këto vija janë pingull me pllakat, dalin nga pllaka pozitive dhe hyjnë tek pllaka negative. Intensiteti i fushës elektrike është konstant dhe mund të gjehet vetëm me raportin forcë përmbi ngarkesën prof. Forca elektrostatike është konstante dhe gjehet vetëm me prodhimin ngarkesë prof me intensitetin e fushës elektrike. Të keni kujdes, në qoftë se ngarkesa e vendosur në një pikë të fushës, ngarkesa prof është pozitive, intensiteti dhe forca kanë të njëjtin ka. Në qoftë se ngarkesa prof e vendosur në një pikë të fushës është negative, intensiteti dhe forca kanë kahet të kundërta. Po përpune, mund të vërejni që puna që kryen forcat elektrostatike për të zhvendosur ngarkesën njësi ose ngarkesën prof nga një pikë A të fushës në një pikë B është e barabartë me prodhimin e ngarkesës njësi ose ngarkesës prof që zhvendoset në fushë me diferencën e potencialit. Dhe kjo është mënyra se si ne mund ta njësojmë punën që kryen forcat e fushës elektrostatike në rastin e fushës elektrike të ndryshueshme. Ndërsa në rastin e fushës homogjene, puna që kryen forcat e fushës elektrostatike për zhvendosjen e ngarkesës njësi nga pika A në pikën B mund të gjehet dhe me formulën ngarkesë prof intensiteti i fushës elektrike herë D. D, mos harroni, është largesa ndërmjet dy pikave. Diferencë potenciale, të keni kujdes. Është diferenca midis potencialeve ndërmjet dy pikave. Mund të njësohet thjesht duke gjetur diferencë potenciali. Mund ta llogarisim thjesht duke gjetur potencialin në pikën A, potencialin në pikën B dhe pastaj bëjmë diferencën. Por ajo që ne duhet të dimë mirë është diferencë potenciali. Është e barabartë me punën që kryen forcat elektrostatike për të zhvendosur ngarkesën njësi, ngarkesën prof, nga pika A në pikën B përmbi ngarkesën prof. Njësia mace, mos harroni volt. Kjo është mënyrë e llogaritjes tek fusha elektrostatike e ndryshueshme. Tek fusha elektrostatike homogjene, ndryshe, diferenca e potencialeve mund të llogaritet dhe me prodhimin e intensitetit të fushës elektrike me largesën ndërmjet pikës A dhe pikës B. Mos harroni tek fusha homogjene. Intensiteti i fushës elektrostatike është e barabartë me minus diferenca e potencialit ndërmjet pikës A dhe pikës B përmbi ngarkesën prof. Çfarë do të thotë për ju sheja minus? Kam paraqitur dy pllakat paralele me ngarkesë pozitive dhe ngarkesë negative.
E intensiteti i fushës elektrostatike, normalisht pingull me vijat e fortë, kam paraqitur dy pllaka paralele. Njëra ngarkuar pozitivisht, tjetra ngarkuar negativisht. Kemi fushë homogjene. Çfarë vërim? Tek ngarkesa pozitive, vektori i forcës elektrostatike ka të njëjtë me intensitetin e fushës elektrike. Çka do të thotë? Do të thotë që kjo ngarkesë pozitive lëviz në ka të njëjtë me vijat e fushës, në ka të njëjtë me intensitetin e fushës elektrostatike, por në drejtim të zvogëlimit të potencialit. Ndërsa, poshtë kemi paraqitur një ngarkesë negative. Vektori i forcës do të ketë ka të kundërt me vijat e forcës. Domethënë, kjo ngarkesë elektrike lëviz në ka të kundërt me vijat e forcës së fushës elektrostatike, por në drejtim të rritjes së potencialit. Ky është kuptimi i shehjes minus, që intensiteti i fushës elektrike është i barabartë me minus gradientin e potencialit. Është shumë rëndësishme të bëjmë një ngjashmëri normalisht dhe ndryshim ndërmjet dy fushave, fushë gravitacionale dhe fushë elektrostatike. Të keni kujdes. Nga kjo ngjashmëri, ose ne do të nxjerrim të përbashkëtat dhe dallimet që ka secila fushë. Fusha gravitacionale ekziston rreth çdo trupi me masë m. Fusha elektrostatike rreth çdo ngarkese elektrike në përhje. Bashkëveprim gravitacional në distancë, bashkëveprim elektrostatik në distancë e përbashkëta, të dy llojet e bashkëveprimeve realizohen në distancë. Forcat gravitacionale si shprehje e bashkëveprimit gravitacional janë vetëm tërheqëse, ndërsa forcat elektrostatike janë forca tërheqëse dhe shtytëse. Këto forca paraqiten nga ligji i tërheqjes së gjithësishme tek bashkëveprimi gravitacional, tek fusha elektrostatike nga ligji i Coulomit. E përbashkëta, të dy llojet e forcave janë forca qendrore. Domethënë, kanë drejtimin e vijës që bashkon trupat ose ngarkesat. Të dy forcat janë në përpjestim të shtrenjtë me katrorin e largësisë ndërmjet trupave apo ngarkesave. Të dy fushat karakterizohen nga intensiteti i fushës. Fusha gravitacionale, intensiteti i fushës gravitacionale, që e kemi shënuar me vektorin G, raporti forcës gravitacionale për mbi masën, ku më është masa njësi e vendosur në një pikë të fushës, dhe intensiteti i fushës elektrike, raporti forcës për mbi ngarkesën provë. Të keni parasysh ngarkesa provë, ngarkesa vendosur në një pikë të fushës, ose ngarkesa që lëviz apo shënoset në fushë, ose ngarkesa mbi të cilën vepron forca. Kujdes, për masat piksore, kemi formulën e intensitetit të fushës gravitacionale, për ngarkesa piksore, formulën e intensitetit të fushës elektrostatike. Të dy fushat i paraqisim gjeometrikisht me anë të vijave të forcës. Fusha gravitacionale, me anë të vijave të forcës së fushës gravitacionale, janë radiale, fushë gravitacionale e ndryshueshme, dhe ky intensitet ndryshon, po kështu, dhe tek fusha elektrostatike, vijat e forcës janë radiale për ngarkesat piksore dhe fusha gravitacionale ndryshon. Vijat e forcës së fushës gravitacionale dhe të fushës elektrostatike janë paralele kur fushat janë të njëtrajshme ose homogjene. Në rastin e parë, fusha e njëtrajshme e rëndesës, në këtë rast është homogjene dhe intensiteti i fushës së rëndesës, G-ja, që në ndryshe e kemi quajtur nxitimi i rrënjës është konstant. Po kështu, tek fusha elektrostatike, fusha ndërmjet dy pllakave metalike, të ngarkuara me ngarkesat e njëjta me shenja të kundërta, intensiteti i fushës është konstant. Ajo çfarë është e përbashkët për të dy lloje fushas, ndryshe e quajmë fusha potenciale. Për arsye, sepse forcat si gravitacionale dhe elektrostatike janë forca konservative. Mos harroni çfarë ne kuptojmë me forca konservative.
janë ato forca, puna e të cilave nuk varet nga forma e trajektores, as nga gjatësia saj, por vetëm nga pika ku fillon dhe ku mbaron lëvizja. Gjithmonë, si pas një trajektore apo vije të mbyllur, kjo punë e këtyre forcave është zero. Dhe ne kemi zbatu formulën që puna e forcave konservative është e barabartë me diferencën e energjive potenciale. Shikoni në slajd që energjia potenciale tek fusha elektrostatike nuk është ruajtur simbolika EP, por W, në mënyrë që ju ta keni të qartë dhe të mos ta ngatroni me simbolikën e intensitetit të fushës elektrostatike. Element tepër i rëndësishëm. Fusha elektrike e përquesve të ngarkuar. Në një përques të ngarkuar, në kushtet e ekuilibrit elektrostatik, gjithmonë në brendësi ngarkesa është zero. Gjithmonë në një përques të ngarkuar, në kushtet e ekuilibrit elektrostatik, ngarkesat shpërndahen gjithmonë në sipërfaqen e jashtme të përqasit. Eksperimentalisht vërtetohet se ngarkesat shpërndahen me dëndësi më të madhe në ato zona ku sipërfaqja është më e vogël, domethënë në ato zona ku përkullshmëria është më e madhe. Kujdes, në mënyrë eksperimentale, kjo është bërë në klasën e 11. Tek përquesi sferik, kemi shpërndarje të njëtrajtshme të ngarkesës dhe ne njësojmë si intensitetin e fushës elektrostatike dhe potencialin. Më poshtë është e shënuar formula e intensitetit të fushës elektrostatike në sipërfaqe të përqasit sferik, pasi në brendësi intensiteti i fushës është zero. Me R shënohet largësia e pikës nga qendra e sferës. Në sipërfaqe, kjo largësi është e barabartë me rrezen. Në të gjitha pikat jashtë sferës, intensiteti do jepet me formulën KQ përmbi R e vogël, largësi e pikës nga qendra. Potenciali elektrostatik, si në brendësi të sferës dhe në sipërfaqe, është konstant. Thome më parë që sipërfaqja e çdo përquesi është ekuipotenciale, domethënë ka potencial të njëjtë. Kujdes tek simbolika. R, largësia pikës nga qendra e sferës, është për të gjitha rastet më e vogël dhe e barabartë me rrezen, potenciali ka formulën KQ përmbi rrezen. Për të gjitha pikat jashtë sferës, potenciali është më i vogël dhe ka formulën KQ përmbi R e vogël, largësi e pikës nga qendra. Element shumë i rëndësishëm që ne kemi diskutuar është kondensatori. Ajo çfarë ne kemi diskutuar është, çfarë është kondensatori? Kondensatori është një sistem dy përquesesh të ndarë nga njëri tjetri me ajër ose me dielektrik. Pllakat apo armaturat e kondensatorit ngarkohen me të njëjtën shenjë, por me të njëjtën vlerë, por me shenja të kundërta, duke i lidhur me polet e një baterie. Eksperimenti tregon që kur rrisim ngarkesat e armaturave, po atëherë do rritet dhe diferenca potencialeve ndërmjet armaturave të tij. Domethënë, raporti i ngarkesës së kondensatorit me diferencën e potencialeve të armaturave është një masi konstante dhe quhet kapacitet i kondensatorit. Gjithmonë fusha elektrike përqendrohet ndërmjet armaturave dhe është fushë homogjene. Kapaciteti i kondensatorit plan varet nga parametrat gjeometrik. Çto kuptojmë ne me kapacitet të kondensatorit plan? Kondensator plan janë dy pllaka paralele të vendosura përballë njëra tjetrës. Mos harroni, formula është epsilon për shkushmëri elektrike, epsilon 0, konstante dielektrike në bështek, sipërfaqja e pllakave përballë njëra tjetrës përmbi distancën ndërmjet pllakave. Është një analogji si nuk harrohet kapaciteti i kondensatorit. Pse quhet ndryshe nxënësi? Le të mendojmë, një enë cilindrike
me një sipërfaqe baze të përcaktuar hedhim një sasi uji. Me h shënojmë lartësinë e ujit në enë. Sa më i madh të jetë vëllimi i ujit që ne do hedhim në enë, aq më e madhe do jetë lartësia e ujit për këtë sipërfaqe të enës që është konstante. Atëherë, cila është analogjia jonë? Pra ngarkesa është analoge me vëllimin e ujit. Lartësia me diferencën e potencialeve. S konstante është analoge me kapacitetin. Atëherë, sa më e madhe të jetë sipërfaqja, aq më shumë ujë do nxjerrëna. E njëjtë arsye, sa më i madh të jetë kapaciteti, aq më e madh do të ketë aftësi që ky kondensator të nxjerrë ngarkesa. Kondensatorët ne i lidhim në seri dhe në paralel. Kur kondensatorët lidhen në seri? Kondensatorët lidhen në seri varg njëri pas tjetrit. Domethënë, pllaka e ngarkuar negativisht do lidhet me pllakën e kondensatorit tjetër të ngarkuar pozitivisht e kështu me radhë. Në këtë lidhje, ngarkesa nuk ndryshon. Që do të thotë? Si ngarkesa e kondensatorit parë të lidhur me kondensatorin e dytë, si ngarkesa e kondensatorit i cili luan rolin e këtyre dy të lidhurve në seri, kanë vlerë të njëjtë. Me që është shënuar ngarkesa e kondensatorit të njëvlerëshëm, pra ngarkesa e kondensatorit i cili luan rolin zëvendëson dy të lidhur në seri. Që një ngarkesa e kondensatorit parë, që dy ngarkesa e kondensatorit dytë. Diferenca e potencialeve ndryshon. Kjo diferencë potenciale unë e kam shenjur me U, sepse ndryshe do ta mësoni dhe në kapitullin pasardhës që U është tensioni elektrik dhe është i barabartë me diferencën e potencialeve. Që do të thotë? Diferenca e potencialeve të kondensatorit të njëvlerëshëm është e barabartë me shumën e diferencës së potencialeve të kondensatorit parë me diferencën e potencialeve të kondensatorit dytë. Duke u bazuar te kjo shumë, duke zëvendësuar tensionin ose diferencën e potencialeve me raportin Q thy për C, që do jetë i barabartë Q1 thy për C1 plus Q2 thy për C2, me qënë se ngarkesat janë të barabarta, i thjeshtojmë dhe arrim në formulën që kapaciteti i njëvlerëshëm i kondensatorit, në rastin kur kondensatorët lidhen në seri, jepen në formulën 1 për mbi C barazi 1 për mbi C1 plus 1 për mbi C2. Mos harroni në momentin që ju gjeni kapacitetin e njëvlerëshëm të përmbysni formulën. Lidhja në paralel e kondensatorëve. Kondensatorët lidhen në paralel në mënyrë të tillë që fillimi i tyre të jetë në të njëjtën pikë. Që do thotë? Të gjitha pllakat me shenjë pozitive do lidhen në të njëjtën pikë dhe mbarimi i tyre në të njëjtën pikë. Që do thotë? Të gjitha pllakat negative në një pikë tjetër, por e njëjtë për të gjithë kondensatorët. Diferenca potencialeve nuk ndryshon. Uja, që është diferenca potencialeve të kondensatorit të njëvlerëshëm, do jetë e barabartë me diferencën e potencialit të kondensatorit parë, po kështu dhe me diferencën e potencialit të kondensatorit të dytë. Normalisht ngarkesa do ndryshon, ku ngarkesa e përgjithshme do jetë e barabartë me shumën e ngarkesës së kondensatorit parë me ngarkesën e kondensatorit dytë. Duke u bazuar te kjo shumë, duke ditur që ngarkesa është e barabartë me prodhimin kapacitet herë diferencë potencialesh, atëherë arrim në formulën që kapaciteti i njëvlerëshëm i lidhjes do jetë i barabartë me shumën e kapaciteteve të secilit kondensator. Në ordë në vazhdim, për secilin koncept do jepen ushtrime konkretisht për njësimin e forcës elektrostatike në rastin e fushës së ndryshueshme, në rastin e fushës homogjene, intensitetit të fushës elektrike në të dy llojet e fushave, potencialit elektrostatik, punës që kryen forcat elektrostatike dhe së fundi njësimi i kapaciteteve në lidhjen në seri dhe në lidhjen në paralel. Duke ju uruar një ditë sa më të këndshme, shihemi në nesër me temën e ardhshme me ushtrime.
duke ju uruar një ditë të këndshme në vazhdimsi, dëgjohemi nesër.